që çdo gru, çdo motër muslimane, çdo bie jona duhet me kuptuar se ajo ka rol të madh. Nuk bën me qenë indiferent, nuk bën me qenë e jezuar, nuk bën me qenë, domethënë, jo aktive. Po mbrana rregullave, kornizave, mësimeve që ja ka dhënë Allahu xhallahu dhe pejgamberi të aktivizohet për ndryshimin e shoqërisë në bashkëpunim me burrin, në bashkëpunim me vllahun, me babën, me mashkullin. E bashkë po. Nga se nuk ka mundësi të ndërvozëm. Shoqëria me ndru veç një burr, as një grua, bashkë ndrojnë. Madje ka aspekte të shoqërisë që s'ka mundësi me ndru pos gruaja. Prandaj Islami na mëson që gruaja të jetë e vëmendshme, të jetë suqel, mos të bëhet pjesë e agjendave që shkatrojnë familjen, shoqërinë, po prezenca e saj në shoqëri të jetë prezencë e stabilitetit, sigurisë, jo pasigurisë. Nga se që shka mundësi burri apo të krijon pasuri për gruan në kuptimin e jetës saj, shëndetit saj, aspektit fizik të saj, ekonomik të saj, ka mundësi gruaja me kriju pasuri për burrin në kuptimin e edukimit, moralit e punëve tjera që veç gruaja mundet me ndiku tek burri. Pra me pas kujdes, kujt për ja bën argatin, çdo gru do të me vetë, une kuna i shërbej, me këtë dukjen time, me këtë sjelljen time, me këtë veprimin tim, me angazhimin tim, me këto mendimet e mia, me këto idetë e mia, ku ne i shërbejone, cilëra agenda i shërbej, a është kjo agenda islamit, a është kjo kibla jam që e përmenet të surja Nasr, a jeshëm të kiblës tona, po nuk jeshëm të kiblës tona. Nësë nga njerë më menu që jeshëm, po nuk je në esencë. A i shika, mund me të mashtru. Duhet çdo motër me konë e vëmendshme, e kujdesshme, ku përreshtohet, ku t'ja bën argatin ti. Kush është shembull dhe modelit, edhe burri me konë i kujdesshëm, edhe gruaja me konë të kujdesshëm. Që bashkëpunimi me tyne të jetë një bashkëpunim i ndërtimit të familjes, në favor të edukimit të gjeneratave, ndërtimit të besimit, produktivitetit, mësimit, angazhimit, shërbimit të vendit e kështu me radhë. Që kjo është bashkëpunimi i duhur. Nëse bashkëpunimi jo i duhur dhe i dështuar me prindve, prodhon çka? Rrugaq, kriminal, problematik në rrugë. Nëse s'ka pas bashkëpunim që realisht këtë fëmijë prodhon si individ produktiv në shoqëri.